një person, në kryesin e Trepçes, kishte një pak edhe ka ardhë, ka vizitu lojit, çfarë anegne, dhe unë si djali ri, këm pëlqy, edhe e bënë një loj miqësore me Trepçen e Mitrovicku, Trepça bënë të garë në ligën e dytë federative atëherë. Edhe vinë me lujt një loj miqësore, edhe tash tu e ditë që ata kanë ardhë për mu, treneri me kapitenin ata kanë qenë, Shaib Hama, kapiten ka qenë, dhe i thotë trenerit musishti Ramadanin me lujt, pe fillimit, i Stref Magjera kur nuk e arve, ka qenë kryetari klubit. Edhe aty gjyveshtoria ka qenë gjyveshtore anë i këni, edhe Anas ka qenë Kalamaq kur nuk e arve. Misri o shtë rritë 2 metra. Edhe kur nuk ma lexon emrin mu, thot, qëta fillojnë lojës, ti anë këni, unë i marë këpucët e futbolës dhe i Kalamaq. Merë me në filloha me qa, pe i, unë tu e di që Trepça ka ardhë për mu, edhe filloj aty me qa, vjen i Stref Magjera, loja ka fillu, edhe e pyt atë ekonomi, thot, ku Ramazani, thot, valaj, këm pa që tu ka i në Kalamaq, kur më pa i me këpuca në dorë, pa qaj, thot, që, qa u bo, thash, po, qështu, qështu, hesko, ma 10 minutave, e nëziri një tjetër lojtarë, më futi mu. Më falë, qëfar pozitë e një kona të? Mes fushor. Mes fushor? Po, mes fushor. Defanziv, ofanziv? Po, ofanziv, ma tjepër kom qenë ofanziv, edhe e kom pas një sërb ka qenë jashtëzakonisht i fort, qendër sulmues, kështu që me to lutëm jashtëzakonisht i merë një shansë, i kaloha dy mbrojtësa Trepçës dola para portierit edhe bona gol, 1-0, krejt, ka pas publik jashtëzakonisht mave, në atë kohë me ardhë në vushtri, Trepça me lutë ka qenë shumë interesant, se ishin një rangësh më të lartë. Edhe pastaj u dheqëm 2-0, edhe ai sërbi e boni një gol, pastaj u bojnë pjesa e 2, do ndrimi, do se angne dhe e boni 2-2. Mu me njerë më kanë marë dhe më kanë futë makinë, më kanë që më i trojitë. Me njerë mas luës? Mu me njerë mas luës, alo isha bileja, s'kisha po të tushë, këta di unë, edhe thosh, ku pëmë qoni mërë, jo, tha ti duesh me arë me lu për Trepçen, se angë, e boj një kontratë jarë zakonisht mirë, ku i përmenëshin 3.000 markë, atëherë në dinarë, që ka qenë 3.000 markë, me marë në Jugobank, rogën, ka qenë një shumë jarë zakonisht e marë. A ku në e rast para ju e në e shqiptarë që ka bukëto? Drejtë me thonë natë generat prej shqiptarëve, generatës teme jo, se para me ka qenë Recep Gjak, a ishtë një Magjuni. Po. Se Trepçë atëherë ka pas ma tje për sërë.